Cărn proletare, mut marxist, comunist, carierist, pianez, lafazan e bolșevic, ghinjaștar, e pafe e padle. A mund t'i meritoj këto fjalë, një burë kur nga shpirti ti dalin këto vargje. Më lërt bien prerin tënd të ngrohtë, vahë dhe madhja ime shekullore, të pudh duart e tua, më të mirat në botë, i nga zëllyer, të hesht me një heshtje fushnjore. Tu pref shpirtin paqje dritëro, shumë flasim për ty, por nuk i mesin këto vargje që t'kan me ty. Respekt për gjithë dhe për në tënde.